Berisha bën deklaratën e fortë, si nipat e Ndokës morën kutitë e votimit në llogari të Ramës. Ndërkohë që zgjedhjet janë mbyllur dhe fituesi tashmë është i konfirmuar, opozita vazhdon të këmbgul se zgjedhjet janë vjedhur nga Partia Socialiste dhe eksponentë të lidhur me krimin. Në një status në profilin e tij në Facebook, Berisha shkruan se në qytetin e Lezhës, Samuel Ndoka, djali i Sandër Ndokës dhe njëkohësisht nipi i ish deputetit Arben Ndoka, bashkë me një tjetër person që quhet Eni Vokri, i ardhur nga Belgjika, kanë qenë sponsorët e fushatës të Partisë Socialiste. Berisha shton se makina Vokrit ka marrë kutitë e votimit nga Shëngjini dhe i ka dërguar ato në Lezhë, ndërsa në këmbim i është premtuar të mbjellë kanabis. Ja dhe denoncimi plot. I premtojnë kashnjeti për drogë, vjen nga Belgjika dhe transporton kutitë e votimit. Ja grupi strukturuar i votave për qytetin e Lezhës, Samuel Ndoka, djali Sandër Ndokës dhe nipi i Arbenit, ish deputetit, ndërsa ky tjetri quhet Eni Vokri, i ardhur nga Belgjika, sponsor i kryesor nga ana financiare dhe presion ndaj njerëzve për kandidatin numër 2 në listën e Partisë Socialiste Eduard Ndrecës. Makina e Nirvokrit ka marrë kutitë e votimit nga Shëngjini dhe i ka dërguar në Lezhë, sepse këtë të fundit e ka sjell ish deputeti Arben Ndoka nga Belgjika për me punu për Partinë Socialiste, sepse i kam premtu me mjell kashnjetin me shash për e sap të vetë, shkruan Berisha.